Rinda Balanca do të mbuloj detyrën e avokates së popullit në vend të Iglit të Tozanit. Ajo është një juriste e njohur në fushën e avokatisë. Balanca është e njohur si avokate i shkryministrit Berisha në gjyqin e hapur ndaj tij nga Ema Edi Ramos për shpifje. Gjithashtu ajo ka përfaqësuar në gjykatë dhe ish-ministrin e transporteve dhe kreun aktual të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Klemen Zguri do të jetë kryetari i ri i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zguri është një nga antarët më të vjetër në këtë komision. Ai u bashkua KQZ si antar në vitin 2000 kur përfaqësonte disa parti të vogla parlamentare që ishin në aleancë me Partinë Demokratike. Prej 17 vitesh Zguri ka qenë pjesë e KQZ-s, duke u propozuar sa herë mbaronte mandati nga Partia Demokratike dhe aleatët e saj. Klemen Zguri njihet si një nga njohësit më të mirë të funksionimit të KQZ-s, kjo edhe për shkak të eksperiencës së tij të gjatë si antar i këtij institucioni.